Qeveria e Republikës së Kosovës, në fakt Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, gjatë vitit 2010, pati kërkuar nga qeveria japoneze asistencë në teknikë në fushën mjedisore. Kështu pati nisur një bashkëpunim i cili rezultoi me një studim në këtë fushë nga qyteti i Prizrenit dhe përmes rezultateve u gjet se menaxhimi i mbeturinave të ngurtë është njëra nga çështjet më kritike që e kanë gjitha komunat e Kosovës, në këtë rast edhe Prizreni, që nga ajo kohë në Prizren në këtë drejtim është bërë një punë shumë e madhe në fushën e menaxhimit të mbeturinave të ngurtë, ndërsa për të bartur këtë përvojë edhe në komuna të tjera, 4 vite pas, Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor së fundmi ka mbajtur një seminar ku ka pasur përfaqësues edhe të komunave tjera të Kosovës pikërisht për këtë çështje. Prandaj ne sot në studion e Bonboni do të flasim me zotin Enver Tahiri, udhëheqës i divizionit për kimikate dhe mbeturina në Ministrinë e Mjedisit. Faleminderit që jeni sot këtu. Mirëqofshi. Ndoshta nuk gabuam diçka, teksa treguam në fillim se si ka nisur një lloj historiku i bashkëpunimit ton me qeverinë japoneze në këtë drejtim, por që ka qenë kërkesa jona dhe vullneti i Japonisë që ndihmoi në fushën e menaxhimit të mbeturinave të ngurta, e gjithë kjo ka nisur në Prizren. Gjithsesi mund të startoj kështu me një falënderim të jashtëzakonshëm qeverisë japoneze për ndihmën, për krajen që po e jep në fushën e menaxhimit mbeturinave. Sigurisht që kanë bërë disa kritere kur ata kanë ardhur fillimisht në Kosovë, kanë bërë disa kritere që të jetë i zgjedhur në Prizreni, që ata të demonstrojnë dhe të implementojnë projektin e tyre për menaxhimin e mbeturinave. Siç e cekat edhe ju, ata fillimisht kanë bërë një studim të gjendjes, e cila vërtet ka qenë gjendje shumë e rëndë, sepse menaxhimi mbeturinave ka qenë jashtëzakonisht i dobët për shkaqe të shumta. Por në veçanti është vërejtë se nuk ka mjete të mjaftueshme, as financiare, as materiale, edhe aspekti i ekspertëve nuk është i mjaftueshëm, po edhe mjetet e punës janë shumë të vjetruara në atë kompani që ka dhënë shërbime. Do të thotë, në përgjithësi ata kanë bërë një studim, edhe në bazë të atij studimi kanë vlerësuar se çka do t'i duhet komunës Prizrenit për t'u menaxhuar mbeturina komunale si duhet. Ky projekt filloi në vitin 2011. Edhe është duke vazhduar edhe ca muaj në këtë vit, ka në fazën përfundimtare, në fazën kur përvojat e zhvilluara, apo të arritura në atë projekt që është zhvillu në Prizren, të bartën pak a shumë në komuna tjera. Sigurisht që ajo përvoj ad hoc nuk mund të bartët, përshkak se për të kriju përvoj të mirë, në komunat tjera do të krijohen edhe kushte, sidomos ato teknike, financiare. Mirë po, me gjitha te ka shumë të mëson si cila komunë, apo të merë prej përvojës e Prizrenit. Në qëfar gjendje është Prizreni pas kësaj periudhe gati 4 vjeqare së realizuar i këtë projekt atje? Ta shtu për e ashtu rastet, mund të thamë se Prizreni, bile dhe me rëthin, me fshatra, është në gjendje jashtëzakonisht mirë. Menaxhimi i mbeturinave është në regull, bëhet i regullt, bledhja si do mos bëhet shumë mirë, është punu në vendisim të publikut, është punu në vënjën e rendit se si duhet silen, ku duhet vendosen veturinat nga qytetarët, nga bizneset, jenë kriju mundësimat teknike, do të thotë me kontejnerë dhe forma ndryshme, që qytetarët i vendosin veturinat, mës të shka për derdhen, mës të i merë era e të tjera. Kështu bo një punë mjaftë e modhe, edhe tani i gjithë menaxhimi i mbeturinave komunale, kuptohet, funksionon, mund të themë, për kushtet Kosovës mirë. Duhet ende të bëhet aty, por tani
komuna ka resurset e saj të krijuara gjatë kësaj kohe, sepse në komunë është krijuar një njësi, e cila do të mirret ekskluzivisht me çështjen e menaxhimit të betejnave. Bledhjen e taksës, pastaj forma tjera, vedisimi e të tjera. Ka zyrtarët e saj të cilët kanë detyrat e veçanta që janë përcaktuar nga projekti, në mënyrë që projekti të vazhdimësi të jetë i implementueshëm, i zbatueshëm, edhe pasi të kryen, edhe pasi që kuadrat japoneze dhe të largohen nga Prizreni. Por, më thoni, cili është interesi i komunave që në një mënyrë të marrin këto përvoja pozitive nga fusha e menaxhimit të mbeturinave dhe të zbatojnë për komunat e tyre, kur dihet që në përshumë komunat Kosovës ka problemet më dha në këtë fushë? Po në e ceka në fillim që kushtet janë pak më të fështira për të zbatu gjitha elementet apo gjitha hopat që projekti ka zhvillu në Prizren. Me gjitha te ko pjesë, ko aktivitetet, cilat edhe në këto rrethana mund zhvillu. Për shembull është vedisimi i publikut, mund të bëhet nga komuna me kushtet që i kanë, rrethana që i kanë, nga si cila komun mund të organizohet në aspektin e vedisimit komunave, për mes forma ndryshme. Tu fillu të shkollat, fillore, mes me studentat, aktivitete për mes festave mjedisore. Konsideroni që ka endë nevoj që të bëtë vedisimi qytetarit për të ruajtur ambientin dhe që tjetë pjesë aktive edhe fushës menaxhimit mbeturinave dhe që kjo pun të mos të mbetet vetëm komunave dhe drejtorive për shërbime publike? Po, po, sigurisht. Publiku ju në duhet e ndë të vetisohet, ndërgjithsohet, për të usiel drejt me mënyrën e hudhjes mbeturinës, fillimisht. Dhe të thëtë, se cili duhet të ketë kujdes se ku po e hudhë mbeturinës. Sigurisht që disa nuk kanë qasje të konteneri, apo kanë më largë apo tjera, po në ato mundësit, e ndërgjegjës qytetarit do t'jenë që beturina të hudhët aty ku është vendi. Pastaj, prej aty, ka e merë tjetër kush obligimin. E merë kompania, e cila mund t'jetë private, publike, varsisht se komuna, qëfar rrethana ka dhe qëfar ka kriju mundësit për t'a menaxhu beturinën në kuadër të teritorit saj. Kryesisht qytete jepën shërbimet prej kompanive të ndryshme dhe private dhe publike, më keqë që ndrën qështja në pjesën rurale, në përshatra, në lagjë, në skenjet e tjera, ku ata nuk kanë kushte, nuk kanë kontener, nuk kanë... Këtë qështje në Prizren e kanë zgjidhë në forma të ndryshme, po është për të cikë dhe karakteristike që në këtë projekt kanë propagandu edhe kanë stimulu kompostimin e mbeturinës. Kompostimi i mbeturinës organike që krijohet prej ushqimeve të tjera, e cila nga qytetarët ndahet edhe vendoset në kontiner të posaçëm, pastaj ajo bëhet ple edhe mund të përdoret në kopsht diku tjetër. Dhe thotë këtë praktik tashmë e zhvillon Komuna e Prizrenit? Komuna Prizrenit ka bërë, tash saktë nuk e di sa, po ofër 600 kontenere, i ka shpërnda, shumicin i ka shpërnda në qytetin e Prizrenit, po ka shpërnda edhe në disa fshatra, sidomos në shkolla, ka bë pun të modhe, ku shumicin për shkollave gjenden ca kontenere, që kanë punu për i droni, edhe aty hudhën fletat, ushimet, dreshme, po krejt pjesë organike. Prizreni në një mënyrë ka pasur fat që mori këtë donacion dhe përvojat e Japonisë për menaxhimin e mbeturinave, po qëfar do të ndodhë me komunat e tjera? Cili mund tjetë fati këtyre komunave? Êshtë e interesuar dhe më te qeveria japoneze që do shta këtë projekt ta vazhdojnë ndo një komun tjetër, apo tani e tutja ata vetëm do të shohenë se cila është puna që do të bëhet? Në një mënyrë ata janë për të bashkëpunu, edhe sigurisht që do të varët edhe prej neve, se sa do të jemi në gjendje
të akseptojmë dëshirën e tyne dhe mundësit e tyne për të kryjë projekt në fushën e mjedisit, apo kështu të ngjashëm dhe një projekt në komunë tjetër. Ne dim që gjaj ka edhe në fusha tjera në Kosovë ka përkrahu, po fusha mjedisit në një mënyrë tani u bo një përvoj e mirë, e cila është për lavdat, edhe po shpresojmë që në takimet e arshme, pas si të përfundon këj projekt, ndoshta qeveria japoneze do të ndaj prap mjete për në përkrahu, në nëndimu, edhe në ndërni komun tjetër, apo në forma tjera. Me gjitha te donatorët ne i kemë prezent, kemi gizin Gjerman, kemi Demos, është prej Zvicre, një kombinimi i OJQ-ve, kemi USAID-in, edhe të tjirë, që së pëj përmani, edhe ata në këtë fush punojnë mjaftë, punojnë në format dryshme në planet e menagjimit betoninave në për komuna, që si pas ligjit, qëto komunë fillimisht duhet të bënë një regulore për menagjimin e betoninave, që ligji e atë obligim, pas taj duhet bënë planin për menagjimin e betoninave në teritorin e saj, dhe më pas taj vinë përcaktimi tarifave, kostaj e shërbimit, mënyra e mbledhjes e tarifave e të tjera. Dhe të thotë, me ndryshimin e ligjit për mbeturinë, që nga viti 2012, tani komuna është me shumë obligime ndaj menaxhimit mbeturinë. Sepse nga ligji vjetër, në ligji ri dallon të vetëm në të procesin e decentralizimit, që tani detyrimet, obligimet edhe mundësit e komunës janë të menagjonë vetë vetën, pavarësisht, pej nivelli qëndror. Dua di se cila është puna që po e bëjë në këtë kohë komunat në këtë drejtim, që është janë menagjimit në beturinave, cilë është vullneti puna që u shprese po bëhet në për komunat për kace nga në këtë seminar? Komunat... A e kam prioritet? Nuk kanë prioritete, nuk kanë prioritet për menagjimin e betoninave, ndoshta për shkakun se vërtet duhet një shumë mjeteve financiare, cilat për momentin nuk i kanë, duhet kënë edhe resurse njerëzore për planifikim, për logaritje të tjera, nuk janë qësh me thonë të nivel detyres komunat, por besoj që me ku nga dal-dal edhe ato do të mobilizohen, sepse ligji i obligon edhe nuk kanë rrugdalje tjetër. Qytetarët duhet kërkojnë nga komuna që t'jepën shërbimet, po një kosisht qytetarët duhet edhe të paguin, që kemi paka shumë problem me inkasimin e mjeteve, në formën që shështë tani, edhe besoj që po të përmisohet inkasimi edhe komunat kanë mundësin që të menagjojnë më mirë në beturinat në teritorin e tyre. Sepse kanë mundësi për të furnizu me kontener, me kamion për bardhjën e beturina, me mjetë e tjera për fshirje e tjera. Dua di se cilë është roli i divizionit që u dhe heqë një në këta aspekt, qoftë në këshillimin, qoftë ndo njëherë edhe qërtimin e komunave në këtë drejtje. Sepse ju e thatë që komunat nuk është më koha që mund t'i ikin ligjit dhe të mos respektojnë qoftë edhe ligjit në fjalë. Po, Ministrinë e Mjedisit e existën Departamenti për Mbrojtjen e Mjedisit, kuadër cilët është edhe Divizioni për Kimikate dhe Mbeturina, po kemi edhe divizionin për ndërgjithsin publikot, rrëth mbrojtjes mjedisit, përgjithsi, kemi divizionin për mbrojtjen e natyres, edhe divizionin për mbrojtjen nga dotja industriale. Të thotë, është një strukture mirë, organizative, me njerës kualifikuar, me njerës që pëmorin për oja, për ushtrohen, për trajnohen, edhe kryesisht kë departament bën regullat, ligjet. Ligjet bën politikat, strategjit, planet,
kanë zonë për menajimin veterinave, i banë divizioni për menajimin e veterinave, sikur që edhe kemi kry, kemi bërë strategjin, planin e të tjera, banë ligjet, edhe aktet në ligjore cilat do të derivojnë nga këto ligje. Pjesa tjetër e monitorimit bie në Agjencionin e Kosovës për mbrojtjen e mjedisit, e cila gjithashtu ka vështërsi në mbledhjen e shënimeve për punimin e tyre, sidomos mbledhjen e shënimeve, sepse shumë operator, veterinarë, po edhe të tjerë, fabrika ndryshme që gjenerojnë ndotje, nuk i përmban ligjet të lajmërojnë të se kanë obligim të njoftojnë ministrin me ku për sasinë e veterinave, sasinë e ndotjes që gjenerojnë e të tjera. Dhe thot edhe në këtë hapsirë, në këtë pjesë qalon pak, sepse mbledhja dhënave është shumë rëndësishme, edhe me mbledhjen e dhënave në teren, sigurisht që planifikimet do të bëhen më të drejta, më të mira. Kjo i bie që ne si vend e kemi të vështirë që të konstatojmë se cila mund tjetë ndotja sakt, grumbullimi i mbeturinave në nivel të vendit, cili është roli i komunave në të drejtim, që është tja raportimit për mënyrën se si bëhet menaxhimi dhe grumbullimi i mbeturinave? Ato kanë obligim të raportojnë, disa raportojnë, por disa vende nuk raportojnë. Janë ca komunat vogla sidomos, që nuk kanë potencial të mjaftushëm, edhe për menaxhimin e kësaj fushë. Por ato kanë mundësinë që të bëhen së bashku me komunën tjetër, në aspekt inspektimit, në aspekt të përkrajës një në tjetëri, me kompani, apo disi tjetëri. Vërse që farë interese ka? Mendoni që qështja mjetëve financiare edhe në këtë qështje do shta është faktori kryesor pëse nuk ka përmirësime të duhura të vrejqme në gjithë teritorin e vendit? Apo lidhet kjo dhe pak me ato që u përment në kuadrë kësaj bisede kur u tha që shumica e komunave në një mënyrë ose tjetërën ende nuk e kam prioritet qështjen e mjedisit? Po sigurisht që edhe me atë që thoni ju lidhet, dërlidhet, ndërlidhet edhe me mungesa tjera, mungesa të kapacitete humane, të zonë nuk kanë njerës, apo nuk kanë edhe mundësi për t'i paguar, me bo inspektorat, me bo njësi për menaxhimin e veturinave. Këtë mundësi duhet nështi të krijojnë sa më parë komunat, fillimisht komunat e mëdha, si që është rasti Prizreni që ka kriju vesh njësin për menaxhimin e tyre. Pas taj me komunat vogla duhet dhe ato të inkorporohen disi, të organizohen disi, në mënyrë që gjitha funksionet si komun t'i kryjnë. Për ndryshe janë të handikepume me çështjen e menaxhimit për gjithshëm jetës në qytetarëve. Dua të marrë edhe një mendim tuaj për ato se çfarë sugjeroni që të bëjnë në këto kohë komunat, por në përgjithësi edhe bizneset cilat në një formë kontribuojnë negativisht në ambientin, qoftë qytetarët? Po kështu, për komunat mund të them që ato duhet të angazhohen pakursyshëm në implementimin e ligjit. Ligji është shumë i thjeshtë, ka kërkesat të qarta, edhe duhet të fokusohen në ato pjesë ku janë të mundshme hëpërhë edhe në vazhdimësi. Do të thotë, ato duhet të interesohen të bëjnë planet, për menaxhimin e veturinave, rregulloret, edhe me to, pastaj përmes inspektorateve komunale, përmes inspektoratit qendror, të detyrojnë kompanit apo operatorët e ndryshëm që të sillen ashtu si parashë ligji. Sa i përket qytetarëve, unë them se qytetarët duhet patjetër të paguajnë shërbimin. Se ajo është një emet e madhe edhe një mungesë e madhe për kompani që menaxhojnë.
Me 50% pagesë shërbimit në Kosovë është jashtëzakonisht vështirë të menaxhohet veturinat, sepse aty ka shpenzime të mëdha, edhe është vështirë një kompani, sa do mirë të menaxhohet, të mbulohet financiarisht. Tu morë për bazë gjendjen e tyre që ju mungojnë makinat, janë vjetruar me vite të tëra, përkundër donacioneve që i kanë pasur her pas here. Ato gjithsesi qytetarët duhet paguajnë shërbimin, për ndryshe nuk kanë me pas shërbim të mirë. Faleminderit që ishit sot pjesë e emisionit Bon Bon dhe po shpresojmë që edhe komunat të tjera që kanë ende probleme në menaxhimin e meturinave të kenë fatin e Prizrenit dhe të zgjidhin këtë çështje në mënyrën më të mirë të mundur. Faleminderit edhe juve, besoj që edhe këto emisione kanë me kontribuar në ndërgjegjësim dhe disim. Absolutisht. Të gjithë.